Reagime dhe komente të shumta pas samitit për Ballkanin Perëndimor që u mbajt të mërkurën në Bërdo të Kranjit, veçanërisht për shkak të faktit se ai nuk solli asnjë perspektivë për të ardhmen e rajonit në Bashkimin Evropian. Gazeta prestigjioze gjermane Die Welt në një artikull shumë qartë përshkruan gjendjen në lidhje me zgjerimin me vendet e Ballkanit Perëndimor. Gabim serios është që të premtohet se do t'i kyçin pritshmëritë të mëdha që nuk mund të realizohen dhe BE-ja ka për detyrë që ta tregojë të vërtetën, por të mos shkaktuar zhgënjim, shkruan gazeta. Bashkimi Evropian duhet të ndalet të gënjej veten për Ballkanin Perëndimor dhe në vend në mënyrë që artificiale të mbaj iluzion për aderim, duhet në mënyrë të qartë t'i tregoj rajonit se nuk do të ketë antarësim të plot fuqishëm. Një gjë është e sigurt, Evropianët e prishën zgjerimi drejt Ballkanit Perëndimor, por për këtër nuk është përgjegjës vetëm Brukseli, por edhe vendet kandidate. Më tutje thuat se rajonit duhet të fokusohet në krijimin e tregut të përbashkët. Vendet e Ballkanit Perëndimor të zhvillojnë vullnet autokton për reforma dhe pajtim, në vend që të fiksohen antarësimin e ardhshëm në Bashkimin Evropian. Me paralajmërimin se Ballkani Perëndimor mund të bjerë në ndikime të tjera, doli edhe nën kryetari i Komisionit Evropian dhe përfaqësuesi i lartë për punë të jashtme, Josep Borrell, përmes mesazhit të shefit të diplomacisë evropiane, të cilën dërgoi nga forumi në Madrid, kërkoi që Bullgaria ta ndryshojë sjelljen e saj. Fuera de orden del día. Mendoj se Bullgaria duhet të tregoj më shumë fleksibilitet në lidhje me këtë problemi cili paraqet pengesë për start negociatave, jo vetëm me Maqedoninë e Veriut, por edhe me Shqipërinë. Këto dy vende i kanë kryer detyrat dhe janë të gatshme për procesin e negociatave. Bullgaria duke paralizuar procesin e të dyja vendeve, ka shkaktuar një gjendje pakënaqësie dhe zhgënjim për shkak të mungesës së perspektivës, e gjithë kjo mund të bëjë që vendet e rajonit të fillojnë të mendojnë edhe për alternativa. Të mërkurën në samitin për Ballkanin Perëndimor në Bërdo të Kranjit, 27 liderët e BE-s nuk arritën konsensus rreth kërkesës së Slovenisë që vendet e rajonit të antarësohen në Union deri në fund të vitit 2030. Në këtë samit ishte siguruar se Ballkani Perëndimor e ka vendin në Bashkimin Evropian.